Në 20 prill nisi aplikimi i testeve serologjike për të matur nivelin e antitrupave të koronavirusit. Ky testim nisi me mjekët dhe infermierët. Gati 2 javë nga kryerja e pare këtyre testeve, ende nuk kanë dalë rezultatet e para. Mjekja Vjollca Duros qaron se një përgjigje kërkon rreth 2 orë kohë. Rezultatet e para do të kemi shumë shpejt mbasi të kryhet një pjesë e personelit shëndetësor, jo e gjitha, një numër sa më i madh moshat për të qenë një rezultat sa më afër realitetit. Ndërsa Austria pritet që të praktikojë mënyrën e testimeve për COVID-19 në aeroporte dhe në pikat hyrëse, mjekja Duros shprehet se testimet e shpejta nuk janë shumë efikase. Testimi i qytetarëve që hyjnë aty, këto janë politika lokale që ndjek çdo vend sipas edhe prevalencës apo përqindjes popullate dhe infeksionit që kanë në popullat. Po do mendoja që me testet e shpejta që mund të përdoren nëpër aeroporte, deri më sot janë të paçertifikuar dhe kanë patur shumë fast pozitivitet dhe në shumë vende këto janë bllokuar. Mjekët shqiptar po dyshojnë se COVID-19 në vendin ton ka qarkulluar që prej janarit. E për këtë kërkojnë kryerjen e testeve serologjike për pacientët e dyshuar. Ende nuk dihet se kur kjo analizë do të shtrihet në popullat. Aktualisht ne po testojmë personelin shëndetësor. Ndoshta për testimet e tjera popullatës mund të jetë në një etapë të dytë. Laboratori i mikrobiologjisë në QSUT është i dyti në vendin ton ku mund të kryhen tamponët për koronavirusin, por aktualisht në të po bëhet vetëm analiza serologjike.